Opozita ka denoncuar edhe njëherë kryebashkiakun e Tiranës Edi Rama si dhunues të medias dhe fjalës së lirë. Zëdhënësi i Partisë Demokratike Edi Paloka tha se kryebashkiaku Rama ka kërcënuar operator dhe gazetar, të cilët prisin të merrin një prononcim nga kryetari i kontrollit të lartë të shtetit Mustafa Kërçuku, i cili është takuar paradite me kryebashkiakun Rama për motive të panjohura. Për të protestuar ndaj arrogancës dhe dhunës që kryebashkiaku ka drejtuar ndaj gazetarëve dhe operatorëve që prisnin prononcimin Rama Kërçuku. Rama ju është drejtuar me arrogancë dhe fjalë fyese gazetarëve dhe operatorëve, sidomos operatorit atë në Njishit, duke ju kërcënuar që të mos filmonin.